Ekipet e Top News ndoqën dhe raportuan hap pas hapi të gjithë protestën e thirrur nga opozita mbrëmjen e SHN-s, duke e pasqyruar për qytetarët me paansi dhe objektivitet çdo incident apo zhvillim gatubimi. Por, atëherë kur të gjithë po përgatiteshin për mbylljen e protestës, dhe kur ekipi Top News po raportonte për zhvillimet nga rruga Mustafa Matohiti, aty ku ka banesën kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, një incident i rëndë u regjistrua. Një qytetar ka sulmuar gazetaret Alketa Shaba dhe Gerjola Hate, bashkë me operatorin Edvin Qerimi. Qytetari ka fyer dhe goditur gazetaret madje dhe duke i udhëzuar se si të bëjnë detyrën e tyre. Në lidhje me incidentin, Top News ju drejtua policisë së shtetit me një denoncim për rastin në fjalë me akuzën e goditjes për shkak të detyrës dhe është në pritje që autoritetet ligj zbatuese të veprojnë duke identifikuar dhe vënë para përgjegjësisë autorin. Ndërkohë, reagimi i parë nga politika ka ardhur nga deputeti socialist Erjon Braçe, që përmes rrjeteve sociale ka kërkuar identifikimin dhe arrestimin e personit që goditi me grusht ekipin e Top News. Nga të gjithë banditët e terrorit të djeshëm, ky duhet arrestuar i pari, ka sulmuar gazetar në detyrë, ka goditur një grua, një vajzë, ka dhunuar një trup televizive dhe ka penguar punën e tyre, ka sharë e ka fyrë, ka kanosur në mënyrë të vijueshme, shkruan mes të tjerave deputeti socialist Erjon Braça. Policia ka proceduar penalisht 3 drejtues të lartë të Partisë Demokratike me akuzën e organizimit dhe pjesëmarrjes në grumbullime dhe manifestime të palishme. Të proceduar janë sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka, kreu i grupit parlamentar të PD-s Gazmend Bardhi dhe sekretari organizativ i kësaj partie Ervin Minarolli. Ndërkohë në flagrancë është arrestuar një protestues që policia ka referuar në prokurori me akuzat goditje për shkak të detyrës dhe shkatrimi pronës me zjarr. Në gjendje të lirë proceduan një protestues tjetër 31 vjeç dhe 2 persona të mitur që të 3 banues në Tiranë. Policia thotë se ka identifikuar dhe shpallur në kërkim 9 protestues të tjerë, me së cilëve një person i mitur. Nga përplasjet me policinë, të paktën 3 protestues kanë mbetur të plagosur, ndërsa në radhët e uniformave blu, Ministria e Brendshme njoftoi se 10 punonjës morën trajtim mjekësor, për të cilëve 3 me plagë më serioze djegjesh nga molotovët për jashtë rrezikut për jetën. Si provë materiale, policia ndër të tjera ka sekuestruar edhe 2 çanta me 17 bidon gjysmë litër të mbushur me benzinë. Gunter Krishbaum, zëdhënës i politikës europiane për grupin parlamentar CDU-CSU, dënoi jashtë për protestën e dhunshme të mbajtur nga Partia Demokratike më 7 tetor, duke e konsideruar të papranueshme dhe të padenjë për një vend kandidat për Bashkimin Evropian. Në një deklaratë publike, Krishbaum bën thirrje për distancimin e ish-kryeministrit të vendit Sali Berisha nga kjo lloj proteste dhe të largohej nga Partia Autorët e Dhunës. Në të kaluarën, Partia Demokratike ishte një parti e bazuar në vlerat europiane, fatkesisht po largohen nga kjo gjithnjë e më shumë. Partia Popullore Europiane dhe grupi parlamentar CDU-CSU janë me të drejtë një distancë nga kjo parti opozitare dhe në veçanti nga lideri i saj Sali Berisha, i cili ndodhet në arrest shtëpie, thuhet ndër të tjera në deklarat. Zëdhënësi çështjeve europiane të grupit parlamentar CDU-CSU nënvizon se ashtu si në çdo demokraci, ka nevojë për një qeveri të fortë e po njësoj edhe për një opozitë të qëndrueshme. Berisha nuk duhet ta portretizoj veten si qengjin e flijimit të një gjyshi gjoja të motivuar politikisht. Në fund të fundit, SPAK-u themelua vetëm në presionin e Bashkimit Evropian, nisur nga serioziteti i akuzave. Zoti Berisha do të ishte vendosur në paraburgim në çdo shtet të Bashkimit Evropian dhe jo në arrest shtëpie të rehatshëm, përfundon Krishbaum, një aktor i rëndësishëm në procesin e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Mosbindja civile e demokratëve në kërkim të një qeverie teknike pa Edi Ramën si kryeministër u pasua nga një takim me kreun e qeverisë të gjithë kryebashkiakëve, mes të cilëve edhe ata demokratë. Rama shmangu komentet për protestën e 7 tetorit, ku sulmi i parë i molotovëve ishte kryeministria. Faleminderit që keni ardhur që të gjithë. Falenderoj në mënyrë posaçme kryetarët e bashkive që nuk janë të partisë tonë të socialiste, po janë bashkë me ne në Partinë e Punës. Tani, ne pagat kishin vendosur që t'i rrisnim pak më vonë për bashkitë, po duke qënë se kërkesa erdi nga, dhe nuk po bësha ka fare, po kërkesa erdi nga Partia e Punës, ku jemi të gjithë bashkë, atëre është dhe merita ju i kjo. Dhe
nuk po e zgjas që them që kur ne japim fjalën e mbajmë, se pastaj hym në territore të tjera që na ndahet Partia Punës ndysh dhe këtë nuk dum. Boll kemi parti të ndamë ndysh në tresh në katërsh, këtë Partinë e Punës e dum njësh socialist demokrat, këtu jemi për punë. Sekretari i përgjithshëm Flamur Noka, kreu i grupit parlamentar Gazmen Bardhi dhe sekretari organizativ janë vënë hetim për manifestim të palishëm, pjesa më e madhe e personave të cilët demonstruan akte të dhunshme në protestën e opozitës. Ishin të mitur të moshave 15-16 vjeç, të maskuar për të pamundësuar identifikimin e tyre. Itinerari protestuesve pati piknisje në kryeministri më pas të selin e Partisë Socialiste, Bashkinë e Tiranës, Ministrinë e Brendshme dhe së fundmi në Parlament. Ish kryeministri Sali Berisha nuk pati asnjë komunikim me mbështetësit e tij, teksa për herë të parë që prej muajit dhjetor të vitit të kaluar, kur u vendos në arrest shtëpie, Berisha anuloi fjalimin e tij për mbështetësit. Kryebashkia këtë majt dhe të djathtë u pritën në një takim nga kreu i qeverisë Edi Rama, i cili shfaqi rezerva dhe kritika për rezultatet e punës së tyre. Sipas Ramës, është e pajustifikueshme mungesa e fokusit tek procesi legalizimeve. Tani çfarë presim ne që ta përshpejtojmë të proces? Nuk dua të bëj këtu prap një pasqyrë shifrash, se dhe këtu është e njëjta gjë. Një nga kryetarët më të zëshëm të bashkive që thoshte duhet ta marri bashkia pjesën e përgjegjësisë, ka një nga nivelet më të ulta të rezultatit. Bashkia më e suksesshme, pa diskutim fare, me tërmetin, bashkia Shijakut, është bashkia absolutisht model për gjithë procesin e legalizimit. Rezerva Rama pati edhe për fondet e shërbimit social, të cilat janë vënë në dispozicion nga qeveria, por në mungesë të projekteve nuk janë shfrytëzuar nga bashkitë. Kemi vendosur në dispozicion fonde nga qeveria. Dhe ka bashki këtu që nuk kanë marrë një kokër legu, se nuk kanë bërë një projekt dhe nuk kanë çarë kokën, kjo pastaj është në kufite skandaloze. Janë para që janë në dispozicion si rezultat i rritjes të mundësive tona për të mbështetur procesin e ndryshimit, por është e paimagjinueshme që të mos absorbohen kur nevojat në të gjitha bashkitë tuaja janë shumë më të mëdha se ato që ne mund të mbulojmë ende me këto shuma. Në takimin ku të pranishëm ishin edhe ministrat Arben Masniku, Albana Koçiu dhe Piro Vëngu, kryeministri Edi Rama vlerësoi se ka një nivel të ulët të ndërveprimit në platformën e bashkëqeverisjes, sa i takon për mbytjeve në Vlorë, pas prurjeve të shirave 180 mm në 3 orë. Rama u shpreh se infrastruktura sado ekselente të jetë, nuk mund të përballoj goditjen e parë. Pas takimeve me dyer të mbyllura në New York me presidentin serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrin Edi Rama, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan do të zhvilloj këtë javë një tur diplomatik. Ndalesa e parë do t'jetë Tirana më 10 tetor për të ndjekur nga Beogradi dhe më pas nga Rusia, ku do të mbahet një summit nga data 22 deri më 24 tetor. Në Tiranë Erdogan parashikohet të ketë një takim me kryeministrin Edi Rama dhe homologun e tij shqiptar Bajram Begaj. Së bashku me kreun e qeverisë shqiptare, Erdogan pritet që t'i drejtohet edhe qytetarëve përmes një konference të përbashkët për shtyp. Në Shqipëri, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan pritet të inaugurojë edhe xhamin e namazgjas në Tiranë. Gjatë takimit të Ramës me Erdogan në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s, u diskutuan marrëdhënie dypalshme midis Turqisë dhe Shqipërisë, si dhe çështje rajonale dhe globale. Presidenti Erdogan tha se do të vazhdojnë përpjekjet për të zhvilluar më tej marrëdhënie dypalshme midis Turqisë dhe Shqipërisë në të gjitha fushat, duke theksuar se masakrat e kryera nga Izraeli në territoret palestineze, veçanërisht në Gaza, dëmtojnë paqen rajonale dhe globale. Presidenti Erdogan deklaroi se tani duhet të ndalohen shkeljet e të drejtave të njeriu dhe ligjit ndërkombëtar. Pas sheshjeve dhe rrugëve të Tiranës, përballja mes opozitës dhe mazhorancës u zhvendos këtë të martë në Komisionin Parlamentar të Hetimit të dy koncesioneve në shëndetësi. Kryetarja e këtij komisioni, Albana Vokshi, është përplasur me nën kryetarin Plaren Dreca, duke i thënë këtij të fundit se tentoi që ta niste mbledhjen pa mbërritur antarët e Partisë Demokratike. E kërkesa ime është që ta kuptoni që nuk do të ketë normalitet në qoftë se ju nuk zbatoni kushtetutën, në qoftë se ju nuk zbatoni ligjin,
në qovë se ju nuk zbatoni rregulloren, në qovë se ju nuk vini parsor interesin e qytetarëve, qovë se ju mendoni se ne do na keni fasad, harrojeni. Harrojeni, harrojeni, harrojeni. Puna juaj, o Zoti madh, puna juaj, Zoti madh. Harrojeni, ta harrosh, Zoti Ndreca. Zonja kryetare, mirë se erdhët ieri e para. Jo, mirë se erdhët në parlament, se keni ca kohë që s'keni erdhur. Jo, ke përjashtu ti nga parlamenti. A mund të flasim tani? Jo, s'mund të flasim se duruar, unë ju durova gjysore. Jo, më lejo gjysore, po do na duroj gjysore. Po pra, a do nduroni edhe ju mua? 10 orë, 24 orë. Patjetër, patjetër. A do na duroni fjalën? Patjetër. E kishe bën skenarin që ta bëje vetë. A do nduroni? Ja, ti e shpjegoj. Ja shpjegoj unë skenarin. Të mbulojë gjithë. Ja u shpjegoj unë skenarin. Po ja u shpjegoj unë skenarin. Tani, e parë herë mirë se erdhët. E di që jeni të kaj. Se është edhe ignorancë ligjore kjo e juaja. Patjetër. Ore, jeni shumë dishëm. Prandaj jeni aty ku jeni, se jeni dishëm. Ja drejtoni komisionin, jeni aq të mbledhni komisionin. Jeni aq të aftë. Se mos i drejtoni. Se prandaj jeni aty ku jeni. Ka shtaft jeni. Që drejton komisionin. Ja drejtoni po vetes tuaj. Tani, po kush jeni ju? Tani mirë se erdhët e para. Mirë shqetësoni. Pavarësisht se jeni të karikuar për luftë. Po mirë është të qetësoni. E ka marr fjalën nga kryetaria. Jemi të karikuar. O zonja Zhupa, nëse keni armë monin për bër rruga qirin komision, kjo është histori tjetër. Nëse doni të bëni rrugaçin në komision, kjo është histori tjetër. Jo, kujdes, kujdes me fjalorin, po them edhe një herë. Kush je ti më? Po më shurdhëron. Pas kësaj përplasje, deputetët e mazhorancës lan sallën. Gjithë kësaj mbledhje të komisionit hetimor për koncesionin e sterilizimit dhe check-up-it ishin thirrur për të dëshmuar 5 zyrtar dhe ish zyrtar, mes të cilëve edhe ish së vendës ministra. Ndërkohë opozita bojkotoi pjesëmarrjet në komisionet e tjera të kuvendit. Dy deputetë të kuvendit të Shqipërisë u paraqiten këtë të hënë në prokurorinë e posaçme për të marrë në pyetje. I pari që hyri në SPAK ishte deputeti i Partisë Demokratike Jusuf Çelaj. Emri i të zgjedhurit të opozitës në qarkun e Kuksit përmendet në bisedat Sky Enkroçet në dosjen e ish kryeprokurorit të Vlorës Aurel Zarka, ku Çelaj citohet si i afër me një personi tjetër që kishte refuzuar ndërhyrjet në sistem për të paraqitur shortin për dosjen Toyota Yaris. Burimet pohojnë se SPAK e ka marrë në pyetje nëse ka lidhje me personazhe që përmenden në përgjimet e Sky, si të afërm të punonjësit e administratës së gjykatës së Tiranës, në përpjeket për paraqitimin e shortit. Deputeti tjetër që u paraqit në prokurorinë e posaçme ishte Jurgis Çyrbja, deputeti socialist i qarkut të Durrësit. Dyshohet se është marrë në pyetje në lidhje me një kallëzim që ka bërë Edi Paloka për zgjedhjet e vitit 2021. Në atë kohë Paloka akuzoi Çyrbjen për shpërdorim detyre në kohën kur ky i fundit ishte në krye të hipotekës Durrës. Çyrbja është kallëzuar për firmosjen e dy praktikave për të njëjtën pronë brenda ditës, por në dy emra të ndryshëm, duke realizuar mbivendosje prone. Inflacioni arriti nivelin më të ulët që prej muajit qershor të vitit 2021 në periudhën e pandemisë. Të dhënat e Instat tregojnë se në muajin shtator të vitit 2024 inflacioni preku nivelin e 1.9%, pra rreth 1.1% më pak se sa objektivi Bankës së Shqipërisë. Ky efekt vjen në ndërkohë që Këshilli Mbikëqyrës vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit në nivelin e 3%. Norma bazë e interesit është mjeti kryesor i kontrollit të inflacionit për Bankën e Shqipërisë, përgjithsisht kur inflacioni është në rënje dhe rritja ekonomike ngadalësohet, sikurse ndodhi gjatë muajit shtator. Bankat qendrore ndërmarrin një politikë monetare e cila shkon në drejtim të uljes së normës bazë të interesit për të stimuluar ekonominë dhe për të rikthyer inflacionin në objektiv. Pritet që të ketë një vendimarrje nga Banka e Shqipërisë në mbledhjen e radhës së Këshillit Mbikëqyrës, bazuar në të dhënat më të fundit të Instat, krahasuar me po të njëjtën periudhë të një viti më parë, vihet re një rritje çmimesh në grupin argëtim dhe kulturë me 4.6%. Pasuar nga veshjet, këpucët, mobiljet dhe pajisjet shtëpiake me 3.6%, pijet alkolike dhe duhani me 3.5%, ndërkohë çmimet e ushqimeve dhe pijeve jo alkolike janë rritur me 2.7% dhe shërbimi i hoteleve, kafeneve dhe restoranteve me 1.8%. Një shqiptar ka mbetur i vrarë pasi është goditur me thikë në qytetin e Athinës nga dy kushërinjtë e tij.
Ngjarja ka ndodhur rreth orës 22:50 të mbrëmjes së të hënës. Viktima Denis Loka është gjetur nga policia i plagosur me thik në fyt. Ai është dërguar me ambulancë drejt spitalit, ku dhe ka ndërruar jetë. Pak pas ngjarjes janë paraqitur në stacionin e policisë dy vëllezër, 17 dhe 19 vjeç, të dy shtetas shqiptar me dokumenta greke, të cilët kanë pranuar krimin me justifikimin dhe pretendimin se ishin dhunuar nga viktima. Autorët janë shoqëruar në stacionin e policisë nga nëna e tyre dhe dyshohet se 17 vjeçari Jenis Loka është autori i ngjarjes, ndërsa vëllai i tjetër Aleksandros Loka është bashkëpunëtor pasi e ka ndihmuar atë në vrasje. Paraprakisht ka të dhëna se autorët dhe viktima janë kushërin me njëri tjetrin. Policia greke vazhdon hetimet për ngjarjen e rënd, ndërkohë që janë sekuestruar dy thikat e përdorura në krim. Një shqiptar është arrestuar në Itali pasi u kap duke lëvizur në rrugë në mënyrë të dyshimt. Policia ka ndërhyrë dhe i është aftuar shqiptari duke vënë re se ai lëvizte në mënyrë jo të zakontë, për shkak se mund të kishte konsumuar ndonjë substancë narkotike. Gjatë komunikimit me policinë, i riu shqiptar ka filluar të thoshte gjëra të pakuptimta dhe pasaj i ka drejtuar efektivët e policisë për në shtëpinë e tij, një apartament përgjatë të njëjtës rrugë. Gjatë kontrolleve në banesë, policia ka gjetur të fshehura 70.000 euro, si dhe 36 kg lëndë narkotike të llojit kokainë. Për shkak se shqiptari ka filluar të tensionohet duke shfaqur sjellje të dhunshme, policia ka bërë të mundur shoqërimin e tij me ambulancë, për shkak se ka patur nevojë për ndihmë mjekësore. Në përfundim të kontrollit, u sekuestruan mijëra euro kesh që besohet se janë të ardhur nga trafiku i drogës. Shqiptari sapo ka dalë nga spitali, është vënë në prangat e policisë në akuzën e posedimit të parave dhe drogës për qëllime trafikimi. Kosova vijon procesin e blerjes së raketave Javelin, procesi i cili ka nisur që nga janari i këtij viti. Pagesa e parë është shkruar në muajin mars, ndërsa e dyta pritet të bëhet në dhjetor të këtij viti, ka konfirmuar ministri i mbrojtjes Ejup Maqedonci. Kosova bëri kërkesën për blerjen e raketave Javelin anti-tank në vlerë prej 75 milion dollarësh janarin e këtij viti për të përmbushur nevojat e forcës së sigurisë së Kosovës. Bëhet fjalë për 246 raketa kundërtanke të këtij lloji që prodhohen nga SBA-ja. FSK-ja aktualisht ka rreth 2500 pjesëtar. Pas periudhës së tranzicionit, ky numër pritet të rritet në mbi 7500 dhe të përfshijë pjesëtar aktiv dhe rezervist. Sistemi i raketave anti-tank ka hyrë në shërbim në vitin 1996, por që atëherë është avancuar vazhdimisht. Koka luftarake e Javelinit mund të shkatërrojë tanke moderne, duke i goditur nga lart, ku armatura e tyre është më e hollë. Dizajni i tij përdor udhëzim automatik, që lejon përdoruesit të kërkojë strehim më njëherë pas sulmit. Ambasadori i Gjermanisë në Prishtinë, Jörn Roth, ka reaguar për vendimin e qeverisë së Kosovës për hapjen e pikës kufitare në Mirdar për mallra që futen nga Serbia. Në një postim në X, ambasadori Roth ka shkruar se ky vendim shënon hap të rëndësishëm drejt zhbllogimit të CEFTA-s. E mirëpres vendimin e qeverisë së Kosovës për hapjen e pikës kufitare Mirdar për mallra që vijnë nga Serbia. Ky vendim shënon një hap të rëndësishëm drejt zhbllogimit të CEFTA-s. Ne do të mbështesim Kosovën për të siguruar plotësimin e nevojave të sigurisë dhe monitorimin e proceseve në pikën kufitare, shkruan ambasadori. Kryeministri Kurti një ditë më parë tregoi se qeveria ka ndërruar masën e sigurisë, nga kufizimi plot në kontroll të shtuar deri në sigurim të skanerëve të avancuar. Sipas tij, masa kufizuese nuk ka qenë asnjëherë tregtare, por masë e sigurisë. Serbia reagoi pas vendimit duke thënë se është hequr tensioni që ka ekzistuar për kohë të gjatë, saqaq Kurti ka thënë se pret nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian që të ndihmojnë Kosovën në sigurim të skanereve në kufi për të garantuar që mallra që hyjnë prej Serbisë nuk përbëjnë rrezik për sigurinë. Bashkimi Evropian e ka konsideruar si hap të duhur drejt zhbllokimit të vendimarrjes në CEFTA vendimin e Kosovës për heqjen e kufizimit ndaj importit të mallrave nga Serbia. Sipas BE, vendimi është rruga për sukses në samitin e procesit të Berlinit, e cila do të mbahet javën e ardhshme në Gjermani. Zëdhënësi BE-s Peter Stano ka rikujtuar rëndësinë që CEFTA ka për tregun rajonal dhe ka përsëritur mbështetjen e fuqishme të bllokut për këtë. BE-ja mbështet tregtinë e lirë të mallrave në të gjithë Ballkanin Perëndimor në përputhje me rregullat e CEFTA-s. Kjo është kyçe për funksionimin e tregut të përbashkët rajonal dhe pjesë përbërëse të planit për rritjen në rajon, dhe të dyja këto sillin përfitime të dukshme për qytetarët në të gjithë rajonin, tha Stano.
Burime diplomatike në BE thanë se Gjermania ka punuar për ta zgjidhur çështjen e blokadës, ndërsa Berlini ka njoftuar dhe vendet e tjera për ecurinë e bisedimeve me Kosovën dhe me Serbinë. Për kësaj të martë, Kosova ka hapur pikën kufitare në Merdar për kalimin e mallrave serbe. Ushtria e Izraelit tha të martën se ka nisur operacione toksore në jug perëndim të Libanit, duke zgjeruar inkursionin e saj në një zonë të re, një vit pasi filluan këmbimet e zjarrit me grupin armatosur Hezbollah. Tensionet rajonale të nxitura para një viti nga sulmi në jug të Izraelit prej Hamasit janë përshkallëzuar në operacione toksore dhe ajrore të Izraelit në Liban dhe në sulme të drejtpërdrejta nga Irani kundër Izraelit. Irani ndërkohë ka paralajmëruar Izraelin të martën të mos kryejë ndonjë sulm kundër Republikës Islamike, një javë pasi Teherani lëshoi një breshëri raketash drejt tij, duke çuar lindjen e mesme në prag të katastrofës. Çdo sulmi ndaj infrastrukturës së Iranit do t'i përgjigjemi me hakmarrje, tha ministri i jashtëm iranian Abbas Araghchi, duke paralajmëruar Izraelin të mos e sulmojë vendin e tij. Në Liban, ushtria izraelite e shtoi trysni ndaj Hezbollahut, grupit të mbështetur nga Irani, duke thënë se po kryen operacione të kufizuara, të lokalizuara dhe të shënjestruara në jug perëndim të Libanit pasi javët e fundit kryu operacione të ngjashme në juglindjet të Libanit. Ushtria izraelite bombardoi periferitë jugore të Beirutit gjatë natës dhe tha se e vrau një zyrtar të lartë të Hezbollahut, i cili ishte përgjegjës për buxhetin dhe logjistikat e grupit. Nëse konfirmohet, vrasja e Hussein Husseini do të ishte më e fundit në një sër vrasjesh të liderëve dhe komandantëve të Hezbollahut dhe Hamasit nga Izraeli. Sulmet kanë rritur frikën se SBA-ja, aleati më i ngushtë i Izraelit, dhe Irani mbështetës i Hezbollahut, do të përfshihen në një konflikt të gjerë në lindjen e mesme, rajonin që prodhon naftë. Tensionet midis armishtëve të përbetuar Irani dhe Izraelit kanë arritur kulmin pas shumë viteve të luftës së fshehtë dhe vrasjeve, që janë kthyer në përballje të drejtpërdrejta që e kanë çuar rajonin Buz Greminës. Izraeli po shqyrton mundësitë për t'u përgjigjur sulmit me raketa balistike nga Teherani javën e kaluar, i kryer si përgjigje ndaj veprimeve ushtarake të Izraelit në Liban. Faqja amerikane e lajmeve Axios citoi zyrtar izraeli të kenë thënë se objektet e naftës së Iranit mund të goditen, gjë që do të ishte një përshkallëzim serioz që mund të rrisë çmimet globale të naftës. Turqia njoftoi të martën se do të evakuojë shtetasit turq nga Libani përmes transportit detar të mërkurën. Ministria e Jashtme e Turqisë tha se anije të marinës turke do të marrin të gjithë shtetasit turk që kanë kërkuar të largohen nga Libani. Dy anije me hapësirë të përgjithshme për rreth 2000 ushtar pritet të nisen drejt Beirutit. Ministria turke tha se procesi i evakuimit do të vazhdojë edhe në ditët në vazhdim, nëse është e nevojshme, duke shtuar se anije që kryejnë evakuimin do të kenë në bord edhe ndihmë humanitare për Libanin. Zyrtarët turq kanë thënë se kanë hartuar planet për evakuimin e qytetarëve të vet nga Libani për shkak të përqetësimit të gjendjes së sigurisë atje. Turqia vlerësohet se ka 14.000 shtetas të regjistruar në konsullatën e vet në Liban, ndërkohë sipas Reuters, rreth 2500 turq kanë aplikuar për t'u larguar nga Libani. Turqia ka thënë më herët se po punonte me rreth 20 vende për t'u përgatitur për evakuimin e shtetasve të huaj përmes Turqisë. Qindra njerëz të kombësive të ndryshme mbërritën në Turqi nga Libani javën e kaluar përmes anijeve komerciale. Javët e fundit, ushtria izraelite ka bombarduar shënjestrat e Hezbollahut në jug të Libanit dhe përreth Beirutit, ndërkohë që është duke kryer dhe një inkursion toksor njëkohësisht. Lindja e mesme është vetëm një gjykim të gabuar larg një lufte gjithëpërfshirëse midis Izraelit dhe Iranit, ka paralajmëruar shefi i CIA-s William Burns. Tensionet në rajon janë arritur në javët e fundit me Izraelin që zgjeroi së fundmi sulmin e tij toksor në Liban. Shefi i CIA-s tha se rajoni mund të jetë në prag të një përshkallëzimi dramatik, pasi përplasjet mund të përhapen në të gjithë lindjen e mesme. Ai tha se ndërsa komuniteti inteligjencës amerikane beson se as Izraeli dhe as Irani nuk duan konflikt të gjithashëm, ekziston një rrezik i madh dhe një llogaritje të gabuar. Ne përballemi me rrezikun shumë real të një përshkallëzimi të moteshëm rajonal të konfliktit, tha Burns. Ai shtoi se Izraeli po fëshon me shumë kujdes mënyrën se si do t'i përgjigjet breshërisë së paprecedentë raketave që Irani lëshoi mbi të javën e kaluar, por paralajmëroi se gjykimet e gabuara mund të çojnë në një spirale përshkallëzuese. Lindja e mesme është një vend ku gjërat komplikuara ndodhin gjatë gjithë kohës, tha Burns. Tensionet midis Iranit dhe Izraelit janë ngritur në qiell javët e fundit. I tronditur nga vrasja e liderit të Hezbollahut Hasan Nasrallah dhe pushtimi i Izraelit në Liban, Irani lëshoi 181 raketa drejt Izraelit të martën e kaluar. Por kupola e hekur të Izraelit arriti të pengonte pjesën dërmuese të raketave, duke minimizuar dëmet në maksimum. Megjithatë, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu paralajmëroi se shteti terrorist kishte bërë një gabim të madh dhe se do të paguante çmim të kripur për këtë, që atë rajoni, por edhe bota, është me frymën pezull. Në pritjet e asaj që do të ndodhë,
ndërkohë që shumë kush beson se përshkallëzimi është i pashmangshëm. Zyrtarët amerikanë kanë paralajmëruar për kërcënimin për jetën e njerëzve që paraqet uragani Milton, i cili për pak kohë u shndrua në një stuhi të kategorisë 5, përpara se të kthehej në kategorinë 4, ndërkohë që i është drejtuar Floridës. Milton po lëviz aktualisht me erëra që kapin shpejtësinë e 250 km/h nga skaji verior i gadishullit Yucatan të Meksikës. Parashikuesit nga qendra kombëtare e uraganeve thonë se dallgësh katrimtare të stuhisë potencialisht katastrofike janë të mundshme përgjatë zonave bregdetare. Stuhia pritet të godasë qytetin shumë të populluar Tampa Bay me forcë të plotë të dielën, më pak se një javë pasi shteti u godit nga uragani Helene. Banorëve të Floridas u është thënë të përgatiten edhe për evakuimin më të madh që shteti ka parë në vite. Guvernatori Ron DeSantis tha se koha që njerëzit të largohen drejt vendeve më të sigurta po mbaron. Duhet të supozojmë se kjo stuhi do të jetë një përbindësh, tha DeSantis në një konferencë për shtyp të mbajtur të hënën pasdite. Uragani Milton po afrohet vetëm 10 ditë pasi uragani Helene, stuhia më vdekjeprurse që nga Katrina në 2005-ën, goditi juglindjen e SBA-s, duke vrarë të paktën 225 persona. Qindra të tjerë rezultojnë ende të zhdukur. Të paktën 14 nga këto viktima ishin në Florida. Uraganët ndahen në 5 kategori bazuar në forcën e tyre. Ata që arrin kategorinë 3 dhe lart konsiderohen uragane të mëdha, për shkak të potencialit të tyre për humbje të konsiderueshme jete dhe dëme të shumta. Uragani Milton pritet të zbutet pak të martën, ndërkohë që udhton mbi gjirin e Meksikës, duke rënë në një stuhi të kategorisë 3, deri në momentin që do të prek gjirin e Tampas në Florida të dielën në mbrëmje ose edhe më herët. Autoritetet e Floridas kanë vendosur që të mbyllin shkollat që nga e marta, ndërkohë që aeroportet kanë njoftuar se do të pezullojnë operacionet e fluturimeve nga e marta e pas për shkak të stuhisë. Djalisë meluese të Al-Qaedës, Osama Bin Laden, është dëbuar nga Franca, ku jetoi për vite me radhë, duke pikturuar peisazhe në një fshat të Normandisë, dhe u ndalua të kthehej pasi kishte postuar komente në media sociale, që konsiderohet se lëvdonin terrorizmin. Ministri i Brendshëm francez, Bruno Retailleau, tha se ai kishte nënshkruar një urdhër që ndalonte Omar Bin Laden të qëndronte në vend, ndërkohë që bëri të ditur se ai është dëbuar tashmë. Ministri nuk dha detaje për kohën e dëbimit apo se ku ishte dërguar ai. Bin Laden, i cili ka jetuar në rajonin Orne për disa vite si bashkëshort të një shtetëse britanike, postoi komente në rrjetet e tij sociale në vitin 2023 që lavdëronin terrorizmin, sa Retailleau në platformën X. Urdhri administrativ i ndalimit siguron që Bin Laden nuk mund të kthehet në Francë për asnjë arsye. Sipas medjave franceze, Bin Laden tërhoqi vëmendjen e autoriteteve franceze për një postim në rrjetet sociale në ditëlindjen e babait të tij, i cili u vran nga forcat amerikane në vitin 2011. Ato raportuan në korrik të 2023-shit se policia e kishte kërkuar Omar Bin Laden në fshatin Domfort në Normandi. Shkencëtari amerikan John Hopfield dhe britaniko-kanadezi Geoffrey Hinton fituan çmimin Nobel të fizikës 2024 për zbulimet dhe shpiket që hodhën themelet për mësimin e makinerive, sa të martën organi që ndan çmimet prestigjioze. Hinton është vlerësuar gjërësisht të kombari inteligjencës artificiale dhe pushtoi titull kryesor të gazetave kur la punën e tij në Google vitin e kaluar, për të qenë në gjendje që të flasë më lehtësisht për rreziqet e teknologjisë që ai kishte ndihmuar të lindte. Ne nuk kemi përvojë se si është të kesh gjëra më të zgjuara se ne, tha Hinton përmes telefonit në konferencën për shtyp të Nobelit, duke folur nga një hotel në Kaliforni. Do të jetë mrekullueshme në shumë aspekte, në fusha si kujdesi shëndetësor, tha ai. Por ne gjithashtu duhet shqetësohemi për një sër pasojash të dëmshme të mundshme, veçanërisht për kërcënimin që këto gjëra të dalin jashtë kontrollit. Hopfield, 91 vjeç, një profesor emeritus në Universitetin Princeton, krijoi një memorie shoqëruese që mund të ruaj dhe rindërtoi imazhe dhe lloje të tjera modelesh në të dhëna, tha Akademia Mbretërore Suedeze e Shkencave. Dy laureatët e Nobelit të këtij viti në fizikë kanë përdorur mjete nga fizika për të zhvilluar metoda që janë themeli i mësimit të makinerive të sotme, tha Akademia në një deklaratë. Mësimi i makinerisë i bazuar në rrjetet nervore artificiale aktualisht po revolucionarizon shkencën, inxhinierin dhe jetën e përditshme. Çmimi shoqërohet me një shumë prej 11 milion korona suedeze ose 1.1 milion dollarë që ndahet mes dy fituesve.